Qysh është raporti sot me djalin? Jo shumë i mirë. përkrah, Jo se ka përkrah. Ka nuk e pas ka ndikime nga pala tjetër, po. Pra nuk e ka pranu Ndikime ndarjen. shumë mëdha, po. Edhe arsyeja pse ajo është duke majtë djalin larg meje është që është se dëshiron me pas prap afrim me mu. Një gjatë që unë nuk e kom pranu edhe se pranoj. Mirë faljume, në fakt pa dash me hy ma thellë, këtë temë e cila është mjaft e ndjeshme, unë uroj që mesazhi më i mirë i kësaj është që ndoshta dy njerëz edhe kur dëshirojnë me përfundu një marrëdhënie, të paktën me shpëtu në mes fëmijën që e kanë edhe mos me u lëndu në këtë mes fëmija. Po. Kështu që ndoshta edhe ti po besoj Unë gjithmonë e kom dash një lloj marrëdhënie me ta shoqërore. Nuk ma ka ofru kurr. Unë e kom bisedu me të ndarje me vite. Jo një vjet 2, goxha shumë. Edhe nuk o kanë kur i pajtimit për me pas një ndarje normale, shoqërore, që ashtu që shpëlypi unë. Se unë e kom thonë në një intervista tjera, dasht e pa dasht, mu m'lidh djali jam me ta. Po, normal. Ama unë menoj që nuk isha dash ma shumë me diskutu edhe me fol për këtë temë dhe besoj që shumë shpejt ko me mbyll si temë, si kapitull. Po. Unë kom pas edhe ditë bukra me ta, edhe ditë shumë të këqija. Kështu që mendoj që është mas mire me u përmbyll. Si kapitull edhe ndoshta me vazhdu të dy për kësora. Zoti është i madh, i ka pa të gjitha. Unë edhe një herë kom thonë këta. Unë ja kam lënë dorë Zotit.